Zona e Shurëtës, një ndër pjesët tradicionale të Durrësit urban, paraqet vështirësi të mëdha në infrastrukturë. Sigurisht që të tilla vështirësi rëndojnë jo vetëm në xhepat e qytetarëve që paguajnë taksat, por edhe tek cilësia e jetës së tyre, e denjë për një vend të botës së tretë. Banorët nuk ngrojnë të shprehin hapur indignatën e tyre ndaj këtij realiteti. Qëse e shifti vetë si është. Kjo është gjendje rrugës. Po Durrësi kështu ka tani, ka vende që janë kështu, ka vende që janë shumë më mirë. Nuk di ç'të them. Prej sa kohë është kjo rrugë është në këtë situatë? Po kjo është, kjo ka qenë rrugë që është rrahur shumë për arsye sepse këtu janë bërë ndërtime, janë bërë pallati i madh. Edhe gjithçka ka disa kohë që arrin. E mbulojnë, e shtrojnë me kaldram, i hudhin ku ashtu. Por asfaltim nuk i kanë bë. Nuk di si është. Nuk di si është situata. Por mbytet si ja, gjithmonë ja shpeshherë. Sa herë që të bishi gjithë ujrat të bëhet deri në gjuhë. Disa herë janë bë kërkesa që ta shtrojnë, se kanë shtru. Po i zonjë? Edhe unë në fjallë jam se bë dhe në gjuhë ujti. Gjitha ne të shtru me vish këtu kam e të gërmovë, pak venë. Zona në fjalë është shumë e frekuentuar, për vetë faktin se pranë saj ndodhen biznese, shkolla profesionale, qendra sociale e të tjerë pika të rëndësishme të jetës së një qyteti. Por pavarësisht këtyre problemeve, askush nuk ka ndërmarrë në të investime serioze, në mënyrë që problematika e mira e qytetarëve të zgjidhet një herë për gjithmonë.